Mirëmbrëma. Sot vim me poezinë e poetit Goto Mehmetaj. Malet për cilin aroma të dheu. Malet për cilin aroma të dheu. Dhe unë si një grimc, nuk diku jam. Brenda me më shty një forc dhe hapat bosh si në hava. Dili me sëreve ka qiz bekt, si kur më thot, nuk të ngrohë dot. Dhe faqet mu lagën nga vesa e syve, që kishin ngrirë në horizont. Zërat e ngjiru si kur dëgjoja, rrugën nga erda s'po e kujtoj. Vrapoj, i lodhur si kalli verbër, dhe rrugën nga erda vazhdoj kërkoj. Urime, poet, urime, për poezitë e bukura që na sjell.